Sulmi pashembullt i Hamasit më i rëndi ndonjëherë për shtetin e Izraelit ka ndryshuar rrënjësisht jetën e banorëve të vendit. Rreziku i vazhdueshëm nga goditjet dhe gjendja e luftës e shpallur si kundër përgjigje ndikon tek çdo qytetar që ka humbur çdo ndjesi sigurie. Për të folur pikrisht për situatën e krijuar, kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë qytetaren nga Tel-Aviv, Shqiptaro-izraeliten Felicita Jakoel, e cila është edhe kryetare shoqatës së miqësisë Izrael-Shqipëri. Zonja Jakoel, faleminderit për mundësinë e kësaj interviste. Ju faleminderit dhe mirëmbrëma nga Tel-Aviv. Zonja Jakoel, u bë një javë nga sulmi i Hamasit. A mund të na përshkruani ndjesitë tuaja si një qytetare izraelite që nga ajo ditë? Për mua dhe për të gjithë izraelitët, ajo ditë ishte një ditë gjithë java është një javë jashtëzakonisht e vështirë, por dita e parë dhe e dytë ishte një surprizë, një traumë, një gjendje që nuk e besonim se po jetonim në realitet dhe të gjithëve na dukej sikur po jetonim në një film horror. Gjithë vendi qenë në një traumë të jashtëzakonshme. Mirë po, mbas 2-3 ditësh, ashtu siç ndodh edhe me qenjet njerëzore, njerëzit fillojnë ta marrin veten, vendi filloi ta marri veten, shteti filloi ta marri veten. Dhe tani është krijuar një unanimitet dhe një gatishmëri që të gjithë bashkë të mundohemi ta kalojmë këtë periudhë që për mua që kam 30 vjet që jetoj në Izrael, është padyshim periudha më e vështirë. Dhe siç e dini, Izraeli nuk është një vend i lehtë, kemi kaluar në këto 30 vjet shumë ngjarje dramatike, edhe tragjike, por pa shumë diskutim kjo është ngjarja më e rëndë. Zonja Jakoel, a mund ta përshkruani gjendjen në Tel Aviv që megjithse më në distancë nga kufiri jugor, është vënë gjithashtu në shënjestër nga Hamasi? Po, para një ore isha këtu në sallon dhe pa pritur dëgjova sirenën. Edhe me një rungrita, ashtu si të gjithë të tjerët, u futëm në dhomën e sigurisë, dhe pastaj u dëgjua një bum që ishte jashtëzakonisht afër. Se nga ndonjëherë bubi mund të jetë dhe më larg, por kjo ishte sikur të ishte mbi kokën tonë. Për fat ishte raket nga Gaza, fatkeqësisht edhe me këtë jemi mësuar. Mirë po, fatmirësisht në Izrael neve kemi kupolën e hekurt, e cila ajo deri më sot ka shpëtuar me mira dhe me mira jetë njerëzore. Pra, gjendja shumë e nderë, 2-3 ditët e para, çdo gjë ishte mbyllur, të gjithë ishim në shtëpi, nuk kishte makina, nuk ishte njerëz, nuk dëgjoje zëra fëmijësh. Tashti këtu në qendër sikur është shliruar pak gjendja, janë hapur disa kafene, njerëzit dalin, por megjithatë të gjithë jemi të kujdesshëm sepse e dimë që gjendja mund të keqësohet. Zonja Jakoel, për masat e humbjeve njerëzore po sjellin krahasime me kapitujt më të dhimbshëm të historisë së popullit hebre, madje edhe me Holokaustin. Çfarë do thotë kjo për ju dhe shoqërinë atje nga pikpamja emocionale dhe psikologjike? Këtu në Izrael dita e Holokaustit përkujtohet ashtu si në gjithë botën, po këtu përkujtohet me kujtimet e njerëzve që i kanë kaluar këto gjëra. Dhe këto ngjarje na janë aq të dhimbshme dhe aq traumatike sa që më besoni, unë çdo vit i them vetes, si vjet nuk do ta hap televizorin, si vjet nuk dua të dëgjoj më radion, mirë po është e pamundur sepse Holokausti është pjesë e DNA-t, të themi, të këtij populli. Këto ditë pa dëgjuar median, vetëm duke dëgjuar historitë e atyre që i mbijetuan kësaj masakre, në mënyrë të natyrshme të vinë reminiscencat e të Holokaustit. Pamje të tmerrshme, historira të patregueshme, gazetar që qajnë duke folur me të shpëtuarit ose duke parë gjendjen atyre fshatrave të shkatruara me kufomat e masakruara dhe përveç të tjerave edhe me robrit që janë marrë në Gaza dhe që nuk dihet tani ç'bëhet me ta. Do më thënë është për ne si rikëthimi i një traume jashtëzakonisht të thellë dhe të rëndë për popullin e bre. Zonja Jakoel, Izraeli u kundërpërgjigj me goditje ajrore dhe ka bërthirje për largimin e banorëve nga Gaza në pritje të një sulmi tokësor.
Si u përgjigjeni shqetësimeve për pasojat mes civilve palestinez, të cilat pothuajn edhe nga ata që mendojnë me forcë që Izraeli ka të drejtën të kundërpërgjigjet ndaj këtyre sulmeve? Po. Dëgjoni Kleida, gjendja e Izraelit është një gjendje, si ta them unë, pa shpresë, në çkuptim. Është një vend që është i rrethuar nga të gjitha anët. Tani kemi paqe me Egjiptin edhe me Jordanin, por në veri kemi Hezbollah. Mu këtu në kufirin shumë afër nesh është Hamasi, që është një organizatë terroriste që të gjithë e krahasoj me ISIS-in dhe që është e financuar dhe mbështetur nga Irani. Dhe të gjithë ne ishim, më besoni, në shpresë në këtë periudhë, për disa arsye. E para, që shumë punonjës nga Gaza vinin çdo ditë, punonin në Izrael, nxirnin bukën e gojës dhe ktheshin në familjet e tyre në darkë, dhe kjo sigurisht kontribuonte në përmirësimin e gjendjes të tyre ekonomike. Nga ana tjetër, kishim shumë shpresë se me ndërhyrjen e Bidenit edhe Arabia Saudite do të arrinte në një marrëveshje me Izraelin që pa shumë diskutim do sillte edhe lehtësime për popullsin palestineze. Pra, ishte në fakt një proces paqeje që kishte filluar. Dhe ashtu si që filloi procesi paqes në Oslo dhe u shkatrua nga Hamasi mbas vdekjes së Rabinit, me autobuzat që u hodhën në erë në Tel Aviv, në Jeruzalem, e kështu me radhë, të njëjtën gjë po bën Hamasi akşam. Atëre, kemi përballë një rrugë të ngushtë në të cilin jetojnë 2 milion banorë që unë besoj që shumë për tyre janë të pafajshëm. Por, nën toka e këtij rrypi është komplet e militarizuar nga Hamasi. Nga dalin këto raketat, nga vjen gjithë të municione që akoma ne sot nuk e besojmë si kanë hyrë atje. Atëre aty ka një qytet me labirinte të nëndeshme, të cilat duam duhen shkatruar, se për ndryshe kjo gjendje do të kthehet përsëri. Atëre, Izraeli ka paralajmëruar popullsinë civile të sfostohet në mënyrë që të bëhet shkatrimi i këtij militarizimi. Dhe kam një gjë për të shtuar këtu. Ju kujtohet kur ndodhi Kosova? Çfarë bëri Shqipëria? Hapi dyert për të pranuar kosovarët që vinin nga lufta, për të strehuar në Shqipëri. Çfarë po bën Egjipti sot? Miku i ngushtë i palestinezve, po mbyll kufirin. Kjo është e palejushme. Në vend që të hapi kufirin dhe të krijoj kampe refugjatësh, të cilët jam e sigurt do të ndihmoheshin nga gjithë bota, ai po i mbyll palestinezët në një burg akoma më të ngushtë dhe kjo e bën situatën akoma më të vështirë. Ju e dini më mirë se unë, problemi nuk është vetëm neve Hamasi, problemi është ne dhe Irani. Dhe Irani është një nga armiqt më të rrezikshëm sot, jo vetëm për Izraelin, po për dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për gjithë Europën. Prandaj, problemet duhen parë në sy më të gjërë. Mua personalisht, si person që i përket të majtës e Izraelit, që mendoj se duhet ketë një shtet palestinez, ku ata të jetojnë në paqe dhe siguri si që jetojnë dhe ne, po kemi ardhur në një pikë që kemi të bëjmë me një organizatë të pashpirt, brutale, të skajshme dhe fanatike. Zonja Jakoel, ju falenderit shumë për perspektivën tuaj dhe që pranuat kërkesën për intervistë nga Zëri Amerikës. Vetëm duat ju them një gjë që fola me shumë pasion, po duhet ta kuptoni që gjendja jon është jashtëzakonisht e vështirë. Izraeli në këto ditë është në zi. Neve jemi duke qarë vajzat dhe djemt që janë vrarë të ditë të mërshme. Ju falenderit, Zonja Jakoel.